do not sleep tonight. I may not ever. The sins of the past are cold. See how they sit down together. Outside my window. Outside my door. And I know the reason what they're all coming for. You, my love. Të ftuar nga Zoti Zini Manche në dasmën e të pirit Fujarit me Anitën, në tingujt të orkestrës mërgjintari nga Chicagoja dhe që bëhe në salën ku dikur i shtakuar presidenti Kennedy me Rushovin, ne jetuam atmosferën e ngrohtë të një dasme shqiptare. Fite shqip, këndoj shqip, kërcej dhe vëllitëshe. Dhe lotët e gëzimit kishën që të nëzët. Ndryshuan. Shëmbja diktaturës imperiale
u hapi dyrt bashkandetarëve të etur për ajrin e lirë të Shqipërisë. Edhe në këtë dasëm, urimet e para janë për Shqipërinë, që ajo të rojë në shekut. Lucia Anita, një vajzë ardhur nga qyteti bregdetar i Durrësit, nuk ndjet as pak se në një vend të huaj, të largët, siç është Amerika. Jo, ndjet si në shtëpinë e saj, mes njerëzve të saj.